Muaji i shkurt ishte paralajmëruar si periudha arritjes së vaksinave të para kundër COVID-19 në Kosovë. Deri tani, asnjë syresh nuk është siguruar. Megjithatë, Isme Humolli nga Organizata Botërore e Shëndetësisë i tha zërit të Amerikës se dozat e para të vaksinave pritet të arrijnë javën e ardhshme ose në javën e parë të muajit mars. Siç jeni në dieni, Kosova veç një sasi bukur të madhe të vaksinave do të merr nga mekanizmi COVAX-it. Dëshira e të dy palëve, edhe e Kosovës, edhe me COVAX-it, është që vaksinat të vinë sa më parë, por si jeni dëshmitar të asaj, që ka munges të vaksinës për shkak të pamunësisë së prodhimit të sasisë nevojshme, apo atë sa po kërkohet nga shtetet. Do me thonë, kapacitetet janë pak më të ulta. Ajo tha se Kosova nuk ka ngecur prapa në këtë proces, por vonesat janë rrjedhoje kufizimeve në prodhim, si dhe mundësive më të mëdha financiare të shteteve të tjera. Në rastin konkret, Serbia ka e së shumë për para edhe shteteve të tjera, jo vetëm shteteve të rajonit. Shqipëria është duke vaksinuar me donacion me një numër jashtëzakonisht të vogël të vaksinave. Macedonia dhe shtetet tjera jemi në fazën e njëjtë. Do të thotë nuk mund të themi se Kosova ka ngecë, por duhet me pasë parasysh edhe një gjë tjetër, që shtetet të cilët janë më të pasura, ato kanë zotue miliona për vaksina në kohën kur veç ka fillu prodhimi i vaksinave. Si pas planit kombëtar për imunizim, në Kosovë së pari do të vaksinohen disa kategori më të rrezikuara, ndërka që pritet që deri në fund të këti viti të vaksinohet më shumë se 60% e popullsisë. Grupet prioritare janë punëtorët shëndetësor, po jo të gjithë punëtorë shëndetësor. Punëtorë shëndetësor të cilët drejt për së drejti janë të involvuar në trajtimin e pacientëve me COVID, mandej është personat të cilët marrin strisho dhe moshtra nga rastet e dyshimta në COVID dhe në të njëjtën kohë janë kategorizu edhe personat mbi 80 vjet, personat me sëmundje kronike. Mandej persona 70 vjet me sëmundje kronike dhe kështu gradualisht do të arrijet të përfshihet popullata. Kryetari i Odës së Mjekëve të Kosovës, Pleurat Sejdiu, thotë se çdo vonesë në këtë proces është rrezik për zgjerim infektimesh dhe humbje të mjekëve në vend. Deri tash afro 4000 punonjës shëndetësor janë prekur nga COVID-19 dhe 18 kanë humbur jetën, thot ai. Kjo mund të thuhet se nuk është numër i madh, por kur shqetësohet se cili është kapaciteti jonë, flasin rreth 40% e mjekëve. Jemi në pritje, është e vërtetë që kemi shpresuar goxha shumë, do thotë ardhjën e vaksinës pak më herët, spaku një kontingjent i cili do të siguronte që kapacitetet tona njerëzore të sistemit shëndetësor të jenë të vaksinuar dhe të përgatitur për val të re nëse është ajo projektuar apo nëse ndodh. Bashkimi Evropian tha se për të lehtësuar procesin e vaksinimit në Ballkanin Perëndimor në partneritet me Organizatën Botërore të Shëndetësisë ka nisur një projekt të ri rajonal me vlerë mbi 7 milionë euro. Pfizer dhe AstraZeneca janë dy vaksinat e autorizuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për përdorim kundër COVID-19. COVAX ndërkaq është nisme kësaj organizate që synon të furnizojë me vaksina vendet e varfra. Në Kosovë rastet e para me koronavirus u regjistruan në muajin mars të vitit të kaluar dhe që nga atëherë janë regjistruar 66.380 infektuar, 58.169 të shëruar, si dhe 1.572 persona kanë humbur jetën nga pasojat e ti. Gjatë dy ditëve të fundit janë regjistruar 690 të infektuar me COVID-19, ndërkaq 4 persona kanë humbur jetën nga pasojat e kësaj sëmundjeje. Për zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.